Kush ishte njeriu i cili qelloi me dy plumba Miomer Nishani? Edhe përse raporti autopsisë ish presidentit të Republikës u firmos edhe nga mjeku sovjetik, Iofim Fodopojev Nikulçenko. Në majin e vitit 1954, gazetat kryesore të Tiranës lajmëronin se pas një smundje të rëndë kishte vdekur presidenti i parë i Shqipërisë komuniste, Omer Nishani. Ato ditë beshin zgjedhjet për në kuvendin popullor, ku në përfundim të cilave Omer Nishani nuk do të ishte më as deputet. Për një kohë gjatë, ose më sakt për gjithmonë, shqiptarët nuk do të dinin më shumë se kaq. E vërteta është se vetë shtetja saj kohë kishte mbajtur top sekret mënyrën e vdekjes Omer Nishanit, që në fakt ishte një vetvrasje kopsitur në dokumente, si e mirëfillt. Për shumë vite, dosje hetimit për këtë ngjarje do të mbahej në mënyrë të habitshme në kasafortin e ministrit të brendshëm, edhe më pas me anë të një tjetër vendimi, do të dërgohej aty ku ruheshin gjitha tjera. Goditi Omer Nishanit erdhi pasi më parë u arrestua vlla i tij, Besim Nishani, më 1 tetor 1952, me akuzën e agitacionit të propagandës kundër pushtetit popullor dhe mos denoncim të arratisë së shoku të tij. 62-vjeçari Besim Nishani ishte marrë pandehur së bashku me Bektash Halitin, duke u akuzuar madje se kishin dashur të arratisheshin Jugosllavi. Më 19 shkurt 1953, gjykata ushtarake teritoriale e Tiranës, e kryesuar nga Vasil Prifti me antar Niko Barkën dhe Kurtali Tahun, duke pasur prokuror ushtarak Rako Cacon, e dënoi me 4 muaj burg, ose 11 muaj punë korrektonse. Më 3 prill 1953, kolegi ushtarak i gjykatës lartë, i kryesuar nga Mustafa Qilimi, mbi bazë të rekursit të pandehurit Bektash Halite, i dënuar me 5 vjet burg, bëri deklarimin e prerë të këtij vendimi. Më 29 maj 1953, gjykata ushtarake e Tiranës e kryesuar nga Theofanaçi me antar Nesti Zoton dhe Elham Zahaj me prokuror Thomanakon ka marrë në shqyrtim çështjen, duke deklaruar të pafajshëm Beson Nishanin edhe duke urdhëruar lirimin e tij nga salla e gjyqit, ndërsa prokuraria kishte kërkuar 2 vjet burg për të. Në arsyetim dhe trupi gjykues shprehej se Besim Nishani nuk kishte dieni për bisedat armiqësore të shokut tij. Në këtë mënyrë, vëllai i presidentit të Shqipërisë qëndroi 8 muaj në burg. Deri më 1 mars 1951, Beson Nishani kishte punuar si ekonomist në Ministrinë e Tregtisë Jashtme. Ishte e qartë se arrestimi që i ndodhi Besos ishte kërcënim për Omer Nishani. Tek e fundit edhe ai mund të arrestohej. Prandaj kërkoheshin forma paraprake. Enver Hoxha e kishte larguar në vitin 1952 Nishanin nga tribuna kryesore e podiumit kuvendit popullor, duke e degdisur në një cep të tavolinës së ministrave. Pas vdekjes Stalinit, Enver Hoxha ndjeu frikë dhe filloi një reformim të madh të aparatit qeveritar. Në kuadër të riorganizimit të përgjithshëm shtetëror, ai e detyroi Nishanin të jepte dorëheqjen. Për të thjeshtuar më shumë organik në qeverisjes në vend, u mbajt një mbledhje përbashkët e byros politike, presidiumit kuvendit popullor dhe këshillit ministra, 23 korrik 1953, në cilë në miratua struktura e re e këtit fundit. Por në këtë mbledhje u rekomandua dorëheqje e presidentit Omer Nishani edhe zvëndësimi ti me Haxhileshin. Më 1 gusht 1953, Omer Nishani paraqiti kuvendit popullor dorëheqjen me shkrim, në cilën theksonte ndër tjera se në jetë jetëve do të mbetej besnik i Bashkimit Sovjetik dhe idealeve komuniste. Por largimi i Nishanit nuk mund të kalonte në heshtje. Shokët e tij filluan të flasin. Skënder Luarasi, duke kaluar në rrugë, drejtohet Sami Bahollit me fjalët: "E pastruat atë tonin." Ndërsa Baholli i përgjigjet se ai ishte i tyre dhe se kishte dhënë dorëheqjen. Omer Nishani ishte martuar me shtetasen austriake Roswitha von Boller, me të cilën u divorcua që gjatë kohës kishte presidenti i Shqipërisë. Austriakja, për të ruajtur dinjitetin e tij, pranoi të jetonte e vetmuar, por duke mësuar edhe se si e la këtë botë ish bashkëshorti i saj, të cilin e takonte në ndonjë ditë muaj. Po si u vra Omer Nishani, edhe cilat ishin shkaqet e kësaj vrasje? Ishte 26 maj vitit 1954. Dy ditë më vonë zhvilloheshin zgjedhjet për kuvendin popullor. Omer Nishani, që nuk ishte kandidat në këto zgjedhje, gjendet i vrarë në vilën ku banonte. Më 27 maj 1954, gazetat e përditshme Zëri i Popullit dhe Bashkimi njoftonin shumë shkurt vdekjen e Omer Nishanit në moshën 67 vjeçare, duke theksuar pas një smundje të rëndë.
edhe ceremonia e varrimit u njoftua thjesht. Në të mori pjesë vendos kryeministri Hysni Kapo, ministri i tregtisë dhe komunikacioneve Gogonushi, nën kryetarët e presidiumit kuvendit popullor, Myslim Pesa dhe Aleksandër Xhuvani. Ministri i punëve të jashtme Behar Shtylla, nën kryetari i Frontit Demokratik Medar Shtylla. Sami Baholli mbajti fjalën e rastit. Tashmë nuk ishte më nevojshme roli presidentit parë të Shqipërisë Komuniste. Gjërat mund thuheshin sheshit dhe pas një nevojë për lustar. Për vite të tëra, emri i nishanit do të ishte në nivelin e mesëm, afër heshtjes. Vetëm 13 tetor 1989, Spitalit Gjirokastrës do t'i vihej emri i tij. Po çfarë thuhet në dosjen hetimor? Aty ndodhej e gjithë fshehta në lidhje me këtë vrasje. Ky material i ishte fshehur leximit zakonshëm për arkivistët apo funksionarët e sigurimit, duke gjetur shtrep pikërisht në kasafortin e ministrit punëve të brendshme. Pasi ato janë mbajtur për shumë vjet në kasafort, më 18 shkurt 1980, feqor shehu urdhëron mbajtjen e tyre nga Xhule Çiraku. Më 3 shtator 1982, Araki Iftica i ja dërgon këtë material Hekurani saj, i cili pasi e ka lexuar ka vënë shënimin se nuk ishte nevojshme ruajtja, por të mbaheshin si dokumentat e tjera. Sipas kësaj dosje, më 27 maj 1954, dega e hetuesisë së sigurimit të shtetit me kryetarën kolonel Nevzat Haznedari, i ngarkuar për këtë çështje, harton relacionin mbi tekin e Omer Nishanit. Kish në fillim dallojnë fjalë. Doktor Omer Nishani në orën 23:00 të datës 25 maj 1954, me dy të shtona me armë zjarre kishte vrarë veten. Pavarësisht nga kjo, kish në fillim hetuesit kishin shnuar se ishte vetvrasje dhe për këtë ishte hartuar edhe raporti përkatës. Plagët i kishin shkaktuar vdekjen e Nishanit ishin afër zemrës. Arma e gjetur ishte e tipit gjerman, ishte vetjake Omer Nishanit. Trupi ishte qelluar në largësi 1 cm. Së pari ishte kqyrur vendi ngjarje, së dyti ishte bërë ekspertiza mjekoligjore, së treti arma ishte e personit vrarë, së katërti ishte bërë ekspertiza balistike armës që rezultonte në gjendje të mirë, së pesti ishin marrë në pyetje dëshmitarët, ku më kryesori ishte Dhimitër Evangjeli dhe së gjashti në banesën e të vrarit ishte gjetur një epigram, si pas cilës vërtetohej se ai kishte vrarë veten. Prokurori i përgjithshëm i Republikës Siri Çarçani, më 26 maj 1954, ka hartuar raportin mbi ngjarjen e ndodhur. Infermierja e të vrarit, Ariste Bratja, me shërbyesën S. Pilku, pasi kanë dëgjuar dy krisma, në katin e sipërm kanë gjetur Omer Nishanin, të kthyer në brinj, të mbytur në një pellë gjaku, duke pasur pranë armën e tij. Ishte lajmëruar mjeku Petrocani, i cili kishte mbritur, duke gjetur gjallë të lënduarit. Ngjarja kishte ndodhur në dhomën numër 4 në katin e 3. Në faqen tjetër të murit gjendej një letër me zarf. Më 25 maj 1954, ora 24:00, mjekët Petrocani dhe Alex Bozo kanë hartuar raportin mbi kthyerjen mjekoligjore. Ata e kanë gjetur trupin të shtrirë në shpinë me gojë të hapur. Rrobat mbytura në gjak, po ashtu edhe dysheku. Ishte shkrimi i Kastriot Dervishit, publikuar nga Alp Spirit. Ndiqni pjesën e dytë të mësoni autorin e vërtet të vrasjes. Faleminderit.